Shumë zhurmë për asgjë. Kjo mund të shpjegoj të gjithë debatin që përfshiu Këshillin Bashkiak të Tiranës, ku diskutua vendimi për transferimin e pronave publike drejt privatit për ndërtimin e çerdheve dhe shkollave, por që artistët dhe opozita deklaruan se ky vendim prek edhe transferimin e tokës publike të teatrit kombëtar. Kryetari i Këshillit Bashkiak Aldrin Dalipi jo vetëm që hodhi poshtë këtë pretendim, por vendosi të shtojë si klauzol në këtë projekt akt edhe këtë propozim. Por në fund të këtij vendimi ja propozoi përpara votimit Këshillit Bashkiak të shtohet. Ky vendim nuk ka asnjë pasojë për truallin e teatrit kombëtar Tiranë. Hapim procedurën e votimit, kush është pro, kundër, abstenim s'ka. Miratohet, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Por aktorët, të cilët një profesi e tyre morën pjesë në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, nuk përjashtuan mundësinë e dërgimit të çështjes në gjykat. Do të presim të shikojmë se çfarë do të ndodhë me këtë mbledhje, sa efekt juridik ka, do të konsultohemi sigurisht me jurist për të ndjekur hapat nëse duhet, shkojmë përmes gjykatës apo jo. Dalipi thotë se një vendim i tillë nuk mund të kalojë pa u konsultuar, aq më tepër se ai kërkon 3/5 e votave në Këshillin Bashkiak, vota për të majorancës që socialistët kanë. Ky vendim nuk ka lidhje fare me teatrin kombëtar në asnjë pikë të vetën. Një çelë sigurie në lidhje me këtë është fakti që çdo kontrat që do rrjedh nga ky vendim do të vijë në Këshillin Bashkiak. Dhe çdo kontrat që rrjedh nga ky vendim në Këshillin Bashkiak kërkon 3/5, kërkon më shumë se 36 vota.